Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë, Nebojša Stefanović, ka deklaruar se policia mbrëm në vend kalimi kuvitar të Preshevës ka zbuluar 7.8 kg heroin dhe ka arrestuar një shtetas shqiptar. Natën e kaluar u kryer një aksion i mirë i Ministrisë Punëve të Brendshme, pjesëtarë të policisë kuvitare në vend kalimi kuvitar në Preshevë kanë arrestuar shtetasin shqiptar me iniciale L.B. i moshës 29, tek i cili kanë konfiskuar 7.8 kg heroin. Heroina është gjetur gjatë kontrollit të veturës Mercedes në 15 pakot të cilat ishin dedikuar Evropës perëndimore. Ky është një aksion i mirë policor, pasi një sasi e tillë nuk konfiskohet shpesh, ka thënë Stefanović në Pallatin e Serbisë. Në dy vitet e kaluara, sipas tij, janë konfiskuar më shumë se 4 tonë lëndë narkotike, ndërsa këtë vit deri më 20 nëntor, Ministria e Brendshme dhe Prokuroria kanë arrestuar dhe mbajtur 778 persona për vepra të trafikut të drogës. Në ruar të